Administrata e zonave të mbrojtura në Shkodër ka marrë të gjitha masat për sezonin turistik. Drejtori i këtij institucioni, Alkim Dardha, thekson se vëmendja kryesore do të jetë në parkun kombëtar të Thetit dhe në plazhin e Velipojës. Nga ana jonë është organizuar puna për një mirë menaxhim të këtyre zonave dhe pritjen e turistëve si vendas dhe të huaj. Gjithashtu janë marrë masa teknike organizative dhe për mbrojtjen e pyjeve në brenda zonës ndërtuar nga zjarrat. Gjë për cilën kemi arritur marrëveshjet me gjitha njësitë administrative, të cilat i përkasin territorit ku ka zonë ndërtuar qarkun e Shkodrës. Ndërkohë si në pikën turistike të Thethit ashtu dhe në atë të Velipojës, shumë shpejt pritet të përfundojë hapja e zyrave Info Point, të cilat do të shërbejnë si qendra informacioni për çdo turist që viziton këtë zonë. Velipojë me mbështetjen e UCN-s është duke u restauruar zyra e turizmit Info Point. Edhe brenda rezervatit menaxhuar të Velipojës po ndërtohen kullat e vrejtimit të zogjve, të shkendve, si dhe kullat të cilet turistët e huaj ose vendas mund të vrejtojnë bukuritë e kësaj natyre. Ndërsa për në Theth, kemi tashma ashtë marruar procedura e tenderimit për ndërtimin e zyrave dhe infopondit, gjithashtu jemi në fazën përgatitore dhe kam marruar procedurat për ndërtimin e shtigjeve, vendosjen e tabelave të shtigjeve ku televizin turistët në parkun kombëtar të Thethit. Shkodra ka një sërzonë ashtë mbrojtura e po ashtu dhe parqe apo pjesë të tjera që ka një rëndësi edhe ndërkombëtare, në të cilat të 25 vitet e fundit ka munguar plotësisht vëmendja e institucioneve përgjegjëse.